Fituesi i Big Brother VIP Albania 4, Besart Kelmendi i njohur ndryshe si Gjesti feston sot ditëlindjen. Gjesti mbush sot plot 25 vite, ndërkohë që në moshën 24 vjeçare fitoi reality show-n më të famshmen dhe më të ndjekur në Shqipëri. Pas një edicioni spektakolar dhe një gare tepër të fortë mes tij dhe artistes Rozana Radi, Gjesti u zgjodh fitues i Big Brother VIP Albania 4. Faleminderit të gjithë shqiptarëve që keni votuar për mua anë e mbanë botës. E di që e kam merituar. Faleminderit Zotit, familjes, publikut të dashur. U kry çdo sen, tha Gjesti teksa rrëmbeu çmimin prej 100.000 eurosh.